për mbledhje e besimit ortodoks. Nga profesor doktor Afanas Delikostopoulos. Besimi i drejtë dhe veprat e mira si kushte të drejtësimit. Etërit e shenjtë të kishës mësojnë se besimi i drejtë dhe veprat e mira së bashku përbëjnë kushtet e domosdoshme të drejtësimit të njeriut. Sipas shënjon Damaskinoit, që thotë, besimi pa vepra është i vdekur, e njëta gjë ndodh edhe kur veprat janë pa besim, sepse besimi vërtet provohet me anë të veprave. Sipas doktrinës ortodokse, besimi dhe veprat nuk duhet të ndahen, sepse janë dy element të pandashëm të një gjëje të vetme. Njëri presupozon dhe përfshin edhe tjetrin brenda vetes. Në emisionet e para të këtij cikli, kemi shtjelluar temën e besimit me bazë ortodoksinë dhe përmbajtjen e saj. Në vazhdim do të mundeshim të thonim se besimi nuk do të thjesht pranim i të vërtetave të krishterimit, por edhe përkushtim tek shpëtimtari, që lidhet me pranimin e të vërtetave shpëtimtare dhe ngjarjeve të ungjillit. Është e qartë se një lloj besimi i tillë nuk është vetëm një vepër e intelektit, por me të gjitha vepër morale, që presupozon edhe energjinë e vullnetit. Besimi i lidhur me pendimin ka cilësi morale, të cilat i përsos hiri i Perëndis, shpirti i shenjt, që përbën dhe fillimin e jetës si pas Krishtit. Besimi kërkon një ndërgjegjësim të palëkundur në atë që Krishti është shpëtimtari i vetëm i botës dhe çlirimtari i vetëm i mëkatarit. Ky besim, duke qenë një përkushtim i përsosur dhe një përkushtim me tërë shpirtin në Krishtin dhe në kishën e tij, shfaqet si një ruajtje e plotë dhe e përsosur dhe zbatim i porosive të Krishtit e në mënyrë të veçantë i dashurisë. Besimi është fillimi i jetës së krishterë, kurse dashuria është streha e tij. Besimi lidhet ngushtë dhe vepron nëpërmjet dashurisë, që ka si shfaqje të domosdoshme dhe fryte veprat e mira. Besimi i drejtë dhe i gjallë përmban të vërtetë dhe jetë, sipas Krishtit, pra veprat e mira, të cilat kur mungojnë e bëjnë besimin të jetë i gënjeshtërt dhe hipokrit. Është e dukshme se besimi drejtësues lidhet në mënyrë të pandashme me dashurinë që përbën dhe formën themeltare të besimit, pra veçohet prej saj vetëm nga analogjike dhe jo në realitet. Esenca e veprave të mira mbështetet në dashurinë për Perëndin dhe njeriun ton të afërm. Nga kjo edhe veprat tona të mira, si shprehje të nevojshme të dashurisë, lidhen me drejtësimin dhe me shpëtimin. Thank you.
veprat e mira i bëjnë të nevojshme shprehjet e dashurisë. Këtu duhet të theksohet se mungesa e shfaqjes së dashurisë për shkak të mungesës së shkaqeve, ose të mjeteve materiale si mundësi reale për shfaqjen e saj, ka të njëjtën vlerë morale sikur ato të kryeshin kur ekziston dëshira e mirë. Është predispozita e mirë ajo që përbën fuqinë krijuese të dashurisë, dhe jo thjesht rezultati. Duke u bazuar në faktin e mësipërm, mund të formulojmë tezën ortodokse, se njeriu drejtësohet me anë të besimit nëpërmjet dashurisë që vihet në veprim. Drejtësimi është produkt i besimit të gjallë që bashkohet me dashurinë që vihet në veprim. Njeriu drejtësohet me anë veprash dhe jo vetëm me anë të besimit. Si dhe në vargun tjetër të apostull Pavël, në letrën drejtuar Galatasve, thuhet se në Isu Krishtin ka fuqi besimi që vepron me anë veprash dashurie. Sipas apostull Pavlit, lidhja e besimit me dashurinë është një rëndësi thelbësore. Në letrën e parë drejtuar Korinthianëve, apostulli shkruan: "Nëse kam tër besimin, saqë të lëviz tutje malet, por nuk kam dashuri, jam asgjë." Besimi që e drejtëson njeriu i frymëzon atij frymën e birësisë, derdh në zemrën e tij dashurinë e Perëndisë dhe mbështetet në vdekjen në krysh të Zotit dhe në ngjalljen e tij, si një shenjë lartë e dashurisë së Perëndisë për njeriu dhe për madhështinë e Zotit. Ne besojmë se mëkatarin e shpëton sakrifica e Krishtit. Besimi te Krishti dhe veprat e tij të mira, jo ato të tjerëve. Doktrina ortodokse gjendet në mes të këtyre dy ekstremeve që përmendëm këtu. Ajo i pranon veprat me anë të unitetit të tyre organik me besimin dhe si fryte të besimit dhe të shpirtit të shenjtë. Kisha jo mëson se veprat nuk janë shpërblimtare në vetvete, as nuk munden të marra veças të shpëtojnë njeriu. Ato kanë vlerë vetë, kur janë të bashkuara me besimin dhe bëhen në veprimin e hirit të Perëndisë. Veprat e mira që bëjmë nuk përbëjnë shkakun e drejtësimit tonë, sepse, siç thuhet në letrën drejtuar Romakëve, dalim të drejtë falas me anë të hirit të tij, me anë të shpërblimit që është në Isu Krishtin. Çdo gjë të mirë që bëjmë e bëjmë, me që duhet ta bëjmë në plotësim të detyrës sonë. Kështu dhe ju, kur të bëni gjithë sa ju janë urdhëruar, thoni se jemi shërbëtor të pavlefshëm, sepse bëm atë që kishim detyrë të bënim. Mëson Zoti Isu Krisht në Ungjillin sipas Lukajt. Sipas doktrinës ortodokse, ka një unitet të brendshëm midis besimit dhe veprave. Në raport të drejtë me besimin dhe paraprgatitjen e njeriu dhe me bashkëpunimin e tij në rrugën e drejtësimit dhe të shenjtërimit me besim dhe vepra të mira, kisha ortodokse pranon si shkallë të ndryshme të shenjtërimit dhe të drejtësimit, ashtu edhe shkallë të ndryshme të lavdisë në mbretërinë e qiejve. Shën Vasili i Madh e thot qartë kur shkruan se cili ka për të matur sipas shkallës së besimit. Athanas i Madh thekson edhe rastin e rënjes së besimtarit nga hiri Perëndis e mëkatet të rënda dhe të vdekshme,
i cili nuk është më në Perëndin, me që e ka larguar prej ti shpirtin e shenjt dhe ngushëllimtar të Perëndis. Kurse, Apostull Pavli, si kundër e kemi thënë, thekson nevojën e vigjilimit të vazhdueshëm, duke shkruar, a i që pa ndej se qëndron mirë, le të shoh se mos bjerë poshtë. Të gjitha mësimet dogmatike të kishës ortodokse mbi hirin hyjnor dhe parafrimin ton me shpëtimin, si dhe ato që i zhvilluam këtu në lidhje me shpëtimin në Krishtin, trupëzimin, sakrificën në kryq, zbritjen në haf, ngjalljen, ngjitjen në qell dhe të ndenjurit në të djathtë të atit, janë përfshirë në adhurimin ortodoks nga njëra anë me anë të himneve kishtare të një bukurie dhe zotësie poetike të parritshme, dhe nga ana tjetër u përjetuan në adhurim në vazhdën e shekujve nga bashkësia shpresëtare e kishës. Tërësia dogmatikës ortodokse ekziston në adhurimin e përditshëm dhe bëhet e afrueshme me anë të himnologjisë të besimtarët e çdo epoke, të kapaciteteve të ndryshme shpirtërore dhe të shkallëve të ndryshme të besimit. Dashur dëgjues të radios Ngjallja, dëgjuat emisionin Përmbledhje e besimit ortodoks, duke ju referuar librit me të njëjtin titull me autor profesor doktor Afanas Delikostopoulos.